që mos të bëmë, shiko. Mes jetë, kërë kajsa për... Tani, unë mendoj që... Ushtri, shiko, për të naruhet të rendin, nuk e di. Jemi në një moment delikat. Po jo për ushtrit tuaj. Jemi në moment delikat. Nuk e për të për ironisë, apo? Edha shpjegimin. Jemi në moment... Tani, o fatos, po të lutëm prapë. Tu në të kokën, po të fletë prapë. E dhe... Pjesë pasionin dhe debatë. Mirë pa dakor, pa. Ka dhe pak respekt. Tani. Brenda respekt. Tani. Du të kuptim edhe diçka tjetër. Që Shqipëria do jetë shpejt vendi Bashkimit Evropian. Çojmë se shpejt. Ja ta them unë, pse do jemi shpejt. Do jemi shpejt jo sepse ne plotësojmë standardet e integrimit, por Europa e ka kuptuar që udhëheqja politike në Shqipëri nuk e dëshiron integrimin në Bashkimin Evropian. Dhe ka vendosur të na marrë, na tërheqë. Të lumt gojë. Okej. Pra kjo është ndryshimi i madh. Jo se ne plotësojmë standardet, se në fakt standardet duke ka plotësuar as Rumania, as Bullgaria. As Kroacia. Ata ka marrë vendimin politik që do na marrin ne, edhe duke kuptuar faktin që ne nuk duam të integrojmë. Okay. Dhe çfarë ndodh? Ne duhet ta dimë që sot se cili do jetë vendi, pjesa e ekonomisë shqiptare në pjesën e ekonomisë së tregut evropian. Pra ta dimë cilat do jenë markat shqiptare. Cilat do jetë ekonomia shqiptare e në pas 10 viteve. Çfarë do prodhojmë ne? Apo s'do prodhojmë gjë fare. Vetëm do prodhojmë kalamaj maternitet që ti çojmë jashtë. Që të na sjellin lekët për ta mbajtur. Do marrim pastaj azile për të marr pleqt që do plaken për të sjellë brenda. Po marrim turizmin për shemb. Këto që e propagandojnë me të madhe që turizmi është shpresa e Shqipërisë. Asnjë vend nuk është zhvilluar me turizëm. Kurr. Turizmi po, është pjesë plotësuese. Është pjesë mbështetëse, po kurr nuk mund të mbështetesh në turizëm. Aq më shumë ne. Ja ta themum se. Po e marim thjesht fare. Turizmi që ne pretendojmë që kemi, është turizm që e kemi në mendjen tonë. Që të jetë i qëndrueshëm turizmi. Pa? Nuk mund të jetë i qëndrueshëm një turizm në të cilën ti skejmë pjante të pastrimit të ureve të zeza. Që derdhe në lumej, në lishene dhe në dete. Pse do të vi turisti ty? Në momentin e parë që do ta marri vesh, pra si që mori vesh i ti ke çmime të ulta nga rrjetet elektronike që sot janë, si që të vinë, ashtu dhe t'ikin, kërgohë. Ashtu edhe marrin okay. Sinjalin e kejtë të ikin direkt. Sa e keti në budgetin e këti viti, sa i mpjante të pastrimit ureve të zeza ke logaritur ti? Ka? Është më i rëndësishëm, është më i rëndësishëm rrjeti i mpjanteve të ureve të zeza, rrjeti i përpunimit të mbetjeve të ngurta, të mbetjeve industriale, apo koridori blu. Apo roz. Si do gjitha. Ja, koridori të edhe blu. Tani. Dhe po bëhen edhe këto. Këto janë përgjigjet e mëdha të munguara. Këto janë budget. Këto janë përgjigjet e mëdha të munguara, që këto nuk mund të bëhen duke hedhur kapelen, si që i the dikur në kohën e enverit, e duke thënë që këtu ka naftë, këtu shponi jo. Këto janë analiza ekonomike. Na u fa dhe tani me shpira. Këto janë analiza ekonomike, të cila duhet i bëj qeveria për para se sa të miratoj budgetin. Shqipëria, fatkesisht, nuk ka Ministri Ekonomie. Ne paguajmë kotë. E tha ty, dhe kjo është, dhe këtu fillon edhe ajo blofi madhë që ne themi, sa t'je mund le t'bohet që t'bohet, mas me e qameti. Qëqëli, mi ke jemi në fund. Shkur. Atere, kjo nuk është i budget për të na këtyre në mesjet, kjo nuk është i budget për të na sjellë ushtri të huaj që të ruajmë rendin, kjo është i budget që është i dyti, thasht, në historinë e 34 viteve të fundit, për nga pjesa erë e investimeve për të ardhmen tonë, nuk të përmënda kotë aeroportin ndërkombëtar të Vlorës, apo nuk të përmënda Porto Romanon, ke pjesa e rrugës që të qonë për në portin e ri strategjik të tregtarë të Shqipërisë. Ky është i budget që shef për nga e ardhmja, ndimon ato sektor, duhet ndimoj shumë të e për bujësin, jam shumë dakord me rapën që kemi për bujësin, po aqë sa të në titin dhe fermere tamë, është i budget që kërkon të i ruaj atë pjesë të 1/3 parave të ti për shtresat sociale që kanë më shumë nevoj, e pam që mund të ndryshoj rrugës, dhe shumë mirë që po ndryshon rrugës. Kështu që në gjykimin tim nuk është buxhet i mesjetës, nuk është buxhet i rrezikut të shoqëror, është i buxhet i shpresës, dhe sidomos edhe i pensionistëve me çfarë pam sot që dolën si nga ajo maja e kapeles së prezidentatorit 100 milion euro. Shpresojmë që nga kjo maja e kapeles i dashur Lodian dajnë 200 apo 300 milion euro gjatë vitit të ardhshëm.
Dolën kryeministri i zbërt si babagjyshi i vitit të ri. Nga kapelja e shpresës. Jo, janë para tamam ato. Po, po. Qeveritari nuk do të gjatë, nuk do të gënjej dot pensionistët me pensionistët do të pikëzojnë për t'i vënë një emër me që pyetja ishte, domethënë çfarë më mund t'i japim këtij buxheti? Ky quhet buxheti tipik që e kthen ekonominë shqiptare në një ekonomi parazitare. Parazitare. Domethënë ti çdo fokusi kryesor të këtij buxheti ku e ke? Investime në infrastrukturë të lidhura ngushtë me turizmin, kur turizmi do të jetë ardhmja. Në fakt, turizmi është që ti e kthen në parazit, varesh nga ekonomitë e tjera, varet nëse do të vinë turistët apo jo. Varesh ke shkatruar sektorin bujqësor në 2023-shin të ka me rënje, në 2024 pritet përsëri që të mbyllet me rënje. Industria, sektori fason të gjitha janë me rënje, kështu që praktikisht ti po e kthen ekonominë që të varet nga turizmi. Që fato si përmendje kemi turizëm të qëndrueshëm, jo, jo kemi 9 milion. Po arritet çdo vit 9 milion turistë. Qëndrueshmëria është ku turistët duhet pas kemi kohë për debat. Po 9 milion turistë, 6 milion dhoma të shituara, që këtu ti e kupton. O këta nuk janë turistë, o këtu domethënë informaliteti ka vajtur aty ku mban më. Pra praktikisht me turizëm nuk mund të mbahet një vend, aq më tepër që turizmi është varet shumë nga periudhat stinore, varet shumë nga trendet. Ai ato vende që deri në të kaluar mund të kenë qenë shumë turistike, sot nuk janë më, e të tjera. Në thënë, sektorët që vërtet prodhojnë dhe gjenerojnë punësim dhe gjenerojnë produktivitet, në fakt nuk ka. Dhe për ta mbyllur, sektorët që vërtet janë shtylla kryesore të zhvillimit, siç është arsimi, siç është shëndetësia për aspektin social, në fakt për këto nuk është bërë asgjë. Ka 12 vjet kryeministri që thotë që buxhetin e arsimit do të çojmë 5% të prodhimit përgjithshëm bruto sa është mesatari BE-s, kemi 12 vjet që e kaloi nga 3.3% që ishte në 2012 në buxheti për arsimin, 3.3% e ka në 2025. Pra po njësoj. Okej, okay, mira, aty ku rat dakord që të gjithë, me sa kuptova, ishte që ky është buxhet zgjedhor. Do ta shohim. Si të gjithë tjerët. Se si do të reflektohet me pensionistët, meqense fokusi sot dhe risia aty ishte. Zoti Çoçoli, falenderoj shumë. Faleminderit ty për ftesën. Na mbaroi koha për fat të keq.